Ua. Po sot e frëngjish po mëse. Bukur, a? Marim një koment nga tifozët e Tiranës që dhe këto Tano sot kanë ardhur larta para se kalojmë ke analiza e ndeshjes. Gabri e para. Derbi që foli për Partizanin. Shoshnia gjërat rrethet aty. Mërzita një çik. Ç'a? U mërzita një çik tash po s'ka që. Si e kalon mërzin ti? Si e kthehet? Si të kthehet? Ah, si të kthehet mërzia në forcë? Po s'ka që do shohim drita dhe neti po edhe net të Tiranës, po ha. Duart e Tanit si ishin? A ishte buta sa? Matë nuk merren fare. Shikon. Manush, Manush, Manush. A ishte shumë me Klopin, mos haroj, njeh Klopin. Manush. Manush. Si bëmë për të mërzitur këtyre çkretëve? Një 6 vjet, atë nga fundi i vitit gjithë, pastaj 6 vjet tjera. Sara si garë një mesaj nga tifozi i Tiranës që do e lexoj tani për gjithë ju. Jo tifozi, më jo. Tifozi e jam vetë. Kushtë e ka që mesajë? Lojtarët, si gjithmonë, do mos tani që më pan këtu thanë ka ke qënë, se me vërte kam bërë mungesa, po që këtu, nuk e ti është kjo influenca. Gërmën e lojtarët, u gërmën, së të duhet e mëri. E. E? A, që ta në bolë. Po në fakt, unë e pash në deshja, jam bërë një gotë stadiumit të një, kështë një s'kanë faja s'këta. Si du në deshja? Unë e pash, po me thënë drejën, përvarsisër skuadra i me zemrës, nuk me përqeu shumë. Po, Tirana. 30 minutë që në parë mu dukë si kur luajti mirë, pas taj mori shumë zemrë dhe u pasuan me golla shumë nga Partizani, kështu që në i farë mënyrë më pëlqeu loja, ishte me ritëm, po që jo aty ku duhet. Kështë e ti, ke cila ti pozivit, ku për je? Brapa Portës? Sta thëm. Shave në qikë? Ja. Kam ditë në fshetë si që mos më shqipnin. Zarë, e ti komendit i pasit kërën ke papi. Qaj mungoj kësa tjera? Qaj mungon Tiranës mu? U bë, sa ndesh u bë Lesja që s'fiton? Po të gjasht deshi, e? Gjasht derbi, pra. Gjasht derbi, që rrifet pra, vjet, që s'ka shtë të fitoj, kjo është po, gjasht. Që e mungoj. Si pas... Mungon qdo gjë, aty. Aty s'ka zgjë. Lojtarët mund të kenë 4-5 muaj s'marin pagat. Edhe nuk më qenë që po e njës bisedën këshu, duhet ishin tjerë persona që duhet flisnin, por Tirana ka probleme. Ajo ishte Tirana e dikuj tjetër, nuk ishte Tirana e tifozëve. Kështu që kundështari jo nuk është Partizani. E kemi të brëndshëm. Nuk dua ta zgjas më tej, domethënë, edhe kjo është i brengë tifozëve të Tiranës. Është i brengë madhe. Dhe është futur në një handicap që nuk e di se si do dali. Them drejtën. Tu është, po kjo është e rëndë shumë se të ketë 4 muaj dhe s'dëgjon asnjë. Jo, ne çikim si fikim tifozi ky se. Jo, unë jam tifoz. Gjërat që them, shikoj, unë kam pasur një situatë, ky është tifoz gjithmonë. Unë ky është tifoz i zakonshëm se ky është noter, ka një lloj ky është tifoz kota. Ky është tifoz cilësor. Mendoj që ka edhe pika që tifoz është. Që nuk mban më. Më kupton? Prandaj edhe unë po shpreh tani. Jo, sa herë kam hezituar, kam menduar, kam reflektuar, tani thash po s'fole. Gjërat mund të përkeqësohen edhe po derbi, dhe kur thu derbi, kur nga derbi, përmendesh rrogën, luajti Partizani, Partizani me tre ekipe me Tirana Junior, me Junior, më kupton? Tirana s'ka lojtar. Tirana ka bë daljen Mercato, u larguan 7 lojtar. Nuk bleu asnjë. Mori nga moshat Arnoi, po themi disa reparte dhe luajti denjësisht. U mendova se këta mund të fitonin me 4-5 gola. Ja, u çat duke shih sot lojtarë, Tirana po shet lojtarë. Po shihje pjesën e parë Partizani, Partizani nuk prekte topin, nuk isha kërkund, nuk ishte në fush. Ka padëm një 2-3 kundërsulme që po të ishin rezultative, mund të flisnim ndryshe. Gabimi i portierit, më dhën mbas edhe nga mosha, mungesa e eksperiencës ose vetbesimi i tepruar, e sollën atë situatë që pasoi edhe me golin e dytë pasaj. Por nuk tregoj asgjë Partizani gjatë ndeshjes, po ta shohim. Ritmi ishte tani një replikë pasaj pa. Ndesha më e lehtë që trajneri Partizani Orgeshej manaxhoi. Se gjithë jamë nuk bëri shërbitje, i tha vetëm lojtarëve këtë gjë. Ju e dini çfarë do të bëni, keni përball Tiranën, e dini vet. Asnjë këshill. Panella. Mirë ka i rrafin se tha sa ta dolin me skemën time. Partizani, lojtarët e Partizanit kundra Tiranës nuk kanë veprë para as për tani për asnjë. Vetëm Panella peshon. Panella. Partizani kishte 13 javë pa fitore, mos e. Po çka për? Nuk ka problem ajo, nuk ka problem. Po pse si foli dhe 13 javë të kaluara Partizanit. I tha çuna ajo keni, kemi përpara Tiranën. Okej. Do ta shtypni. E shtypëm. Ja thoshte shej këtë, po kur ishte trajner Tiranës si thoshte? Nuk e di. Futbollist. Po ta thash se Partizani. Si mendon ti tan? Kurse për këtë që thot ky, ky harron që Partizani vjet i ka ikur Matondo. Me së shfarë mirë mi kamerat shqiptar, sa ky harron kollaj. Na ka ikë Da Silva. Da Silva, lojtari mirë. Po do të diskutojmë ka fundi. Pyesim profesorin nëse ka një mendim më të koncentruar. Jemi pa mbrojtës Manush. Jan vlla katë mbrojtësit. Se ky nuk e di këtë. Ka, ore, keni tre ekipe tani. Keni bërë Mercato.
Po normal, pra keni trajnerin më të mirë, apo sa ka fajin ju? Në Superligë. Kush ka fajin? Po diskuto, nuk ka, nuk po themi për fajin, ne po flas, un po flas për faktet. Çfarë fajin kemi ne, nëse ju dini më në mercato? Titan do të bësh një, autokritik për Carën, sepse sa herë që ti bën këto kritika. Kërkoj fali. Fali publike. Ai bën gol. Fali publike. Fali publike për Carën, se kemi zgjedhur fanel, po kishin fanel. Po nuk kritikojnë një lojtar, ose një zyrtar, federatë. Nuk e kritikojmë se duam. Ato do ne kritikojmë ato që duam, jo ato që urrejmë. Sa sa kuptojmë. Cara, sa më shumë ta kritikosh, më mirë do i bëhet aty. Bëhet më i mirë, do bëhet më i fortë, do të bëjmë më shumë gola. Sa më domet. Unë kam vërejë që sa do me tifozlëk të madh që e mbrojnë Partizanin, unë vura re që stadiumi me tifozat. A, për të ka të drejtë vajza? Skandal. Edhe unë. Nuk mbushin, nuk din as ta mbushin stadiumin. Por, të rrafë thot ka drejt, thot. Gjithë mund nuk hapin katë të tyt. Tani thot ka drejt. Sa rrafë e bëmë, nuk e kupton formulën e kampionatit. E kuptoj, shumë mirë se të ndje gëgja. Sa është aty ajti gjithë. Tani, pak kritik për tifoz. Tani, që do të një pyetje. Më shumë tifoz, por nuk e marrë se rëzishë formulën, Manush. Kosta, qobo, qo pi ujnë mes neshët, qa është? Ujnë. A që shkjo pi ujnë, të rasti bajle e kështu ku e kishe? Iku tashi. Tani, kush e mbush stadiumin dhe si mbush stadiumin se ti e ke kyçin? Kush e mbush stadiumin? Që mbush Tirana më vëlla. Kush? Tirana. Or një, ai mjeshtri që mbush stadiumin si e ka emrin. Ai që është atje që flet. Ai të thon për Berishën. Ai e balkonit. Ai e mbush, ai balkonit. Ai të thon për Berishën. Nëse do mbush i shesh. Kush po të bëj propagandë? Kush? Stop. Ai shkëndem më mund të asim 30 veta po shtëpis. Ata pin kafe nga kafe dalin si e robin. Jemi po. Më shoqën çikallat dhe ikin. Profesor, si ishte niveli i futbollit në këtë derbi? Një rezume nga ana jote. Unë do desha ta tekaloja këtë klim që krijuan. Kjo është një mikroklim të dy tifozave simpatik këtu. Është pasyrë e qytetit. Bën një ping-pong batutash. Ishin 12756 biletat shitura. Dhe më thënë, gjysma e stadiumit ishte me... Mund të kishtë edhe më shumë, tofta Partizani duhet kishtë më shumë, se ishte pritës. Po që si ishte këshu? Nuk ishte ashtë. Ndesha ishte me agoniste, dhe më thënë me emocion deri në fundë, Tirana ka sulmin e dytë më të mirë, po ka mbrojtjen e dytë më të dobët. Pra dhe pa të shikosh ndeshjet e fundit, edhe kur ka bërë kthim të rezultatit, ka pësuar, pastaj ka shnuar 3-2, 4-3, e tjera. Tashti, gjendja e financave të një klubi është një element shumë i rëndësishëm, jo vetëm në futbol, po kudo. Nëse puna nuk paguhet, njerëzit janë të deprimuar, janë humbin motivimin, por nuk do të thoja që në këtë ndeshje, Tirana lujti e pa motivuar.